Daniel. Dal pack. Stop. Hajde një qëllat, sa do thoja, a ka ndo një mashku guzim që t'ja projët, Soni? Po ku ta gjenja se Soni s'di kanë klab? A ka një mashku life në shkatu që t'ja projët? Pikërisha, të baj ritmin e Sonin. Jo, është, në klab nuk është në fakt se shkoj për biseduar, kur shkoj. Shkoj për kërcyre, për të energji. Po, për të dëfryre, për të shkëri. Një herë në shekull që shkon në klub performon fuqishëm, apo thjesht mban një cep aty, pi një ujë pa gaz. Jo, si mendon? Kjo është një rrotë cepash. Kjo është shkon, atë shkon. Jo, në pak unë kur shkoj jashtë, që nuk me një njëri dhe mund të shkoj me atlete, sepse unë e di që kur shkoj të shkoj për të kërcyer. Dhe hapet dashi pa dashi një speed. Në pis, po, i ke qefa, do të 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 Po, shumë pak e pash, më shumë ofrua... Me ideal se kjo në diskotek, qëfar notë do merë? Nuk është se e ke parë pak përcenë. Më që se, dilke jash, i bje që gjithë meshët mund të flirtoj me ty, mund të që një gotë pi e tjerë fuzon, apo? Si. Ja, Sonë, e disha, flirtoj qik me Sonin me gotë. Ajë. Po, flirtoj me një gotë. Ma jere ka një kra që po flirtonë. Zemër e një nga. Po, kisha pirë pak edhe do da bëja. E dhe se të rjetat, nuk të rjetat. Mërë patë të televizionën qiptare. Musë të rjetat me shoqet. Musë të rjetat me shoqet. Iktis, jemi me shoqet nërë. Jemi me shoqet. Unë jam me shoqet. Hajde me shoqet. Ne jemi me qunat. Hajde me shoqet. Hajde ne jemi me qunat. Tu, një tavolin. Si bjek. Ne si jemi qunat, ne jemi laca. O Fjori, sa e mija e gota atje? Ti mon fillim të nërë. Mos shqipan dhe. Mos shqipan dhe. Me që pash gjithë të bukuroshe, e dia që një tropojanet dhe ishte këshu me siur. Shushe një dolli për tropojanet. Një dolli për tropojanet. Qëllove gabim. Po nuk funksionon shumë. E gjëllë është nga ato shoqet që se lënë baltë më duket. Shkome ti, shkome. Edhe, në këshu do me e kapë, që mos, ikë se të griva. Mos ikë se të griva. Do në gjë për tjërë, ti në këshu alkohol apo? Hajde mi, hajde, se ta të rëgurim në një. Kërkojnë një numër të... Gjalli, nasil dy nga këto të ljudem. Nuk vjene i gjallë nesër. Nuk vjene i gjallë. Nuk vjene i nesër. Ti isko me soni male, po të mërë të shka. Hajde, mi vjene, mi vjene, mi vjene spektakolare, mi vjene të shumë. Soni male, e të vjene vjene. Kemi kefi të atri dhe Soni atje do shpërthej si ditë bëja jo. Ishte një derë dhe një kërësit. Atje po do vim gjithë. Po, atje dhe di dhe do e di ku shëjtë grubi më i qëmondur dhe jetë grubi të djelë. Grubi jo. Falenderit Soni, sukcese. E ne vim vini falenderit. Publicitet, kemi jo, ne vina Flori Ferralba. Publicitet, mos e zjasim. Ajde, banë që këtë dhe fini që kujtë të top. Falenderit.